E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish sonte për të ndarë ngjarjet më të fundit që ndodhen brenda në shtëpinë e Big Brotherit. Banorët sonte kanë ndarë rrëfimet edhe historitë e jetës së tyre. Do me thënë kanë treguar linjën të jetës së tyre. Vllau i madh përzjodhi që banorët të cilët nuk kishin treguar historikun e tyre, sonte vendosën të tregojnë momentet të vështirat i jetën e tyre që e kanë kaluar. Dhe në këtë mes, historia që pa marrë parasysh që na prekën të gjithë historitë, do me thënë Selin që tregoi vështirësinë që kishte kaluar me vllaun e saj, me Onon, gjithashtu edhe Greta me një baba shumë të rept, por që ka rritur një vajzë shëmbullore, Brikena që kishte kaluar një depresion të thellë, por rasti më i vështirë, le ta themi, ishte i Gimbos dhe rasti më i bukur i dhimbshëm ishte i Stenaldos. Gimbo tregoi që ishte detyruar, në fakt më ka kujtuar dhe Gjestin, nga që të njëjtën histori të ngjashme e kemi dëgjuar dhe nga Gjesti. Ishte detyruar që të largohej në moshën 18 vjeç nga shtëpia për të ndihmuar të punon, të vepron, sepse kishte nisur të vepron që në 13 vjeç vetëm për familjen e tij. Do me thënë, ka jetuar në rrugë, ka jetuar i vetëm, është sfiduar, askush nuk e ka besuar, askush nuk e ka mbështetur, vetëm shpirti i tij i din vuajtjet që i ka kaluar një djalë i cili nuk ka patur edhe ku të flen, i cili nuk ka patur edhe ku të ushqehet, ku të hanë, ku të pinë, do me thënë, është sfiduar me jetën, ndoshta pa kokër leku në xhep, por duke patur besim në vete, duke patur besim në Zotin, Gimbo ja ka arritur që t'ja del dhe me shumë vështirësi, së bashku me Gjestin, do me thënë, dy shokë që kanë kërkuar suksesin me patjetër, Zoti ju ka qëndruar pranë dhe ua ka hapur rrugët e jetës së tyre. Dhe këtu në fakt tani e kuptoj fjalën e Monikës pse i tha Gimbos që ti je një djalë shëmbullor, sepse unë mendoj që djalë shëmbullor në jetë, Gimbon e ka bërë vetë jeta, e kanë bërë vetë momentet. Dhe nga e gjithë vështirësia që kishte kaluar Gimbo, sepse tani kjo puna e 18 vjeçarit edhe mund të keq kuptohet në kuptimin që Gimbo ka ikur nga shtëpia, mund të jetë një djalë i keq, mund të jetë një djalë i pist, ka bërë gabime, jo. Njerëzit mësojnë nga gabimet, Gimbo është shumë i ri në moshë, edhe ai në këtë moshë do me thënë lufton që të krijon një imazh shumë më të madh vetëm e vetëm që t'i ndihmon familjes së tij. Dhe këto janë shembuj që duhet të ndjekur. Njeriu mund të gabon, por rëndësika që nuk ka shkuar në rrugën më të rëndë. Dhe thjesht Gimbo dhe Gjesti e dëshmuan që kanë qenë ylla njerëz me shpirt shumë madhor. Ndërsa historia më e bukur në fakt që mua më preku ishte historia e Stenaldos. Stenaldo e përzjodhi të rrëfen takimin me vllaun. Edhe pse tha shumë vite nuk u takuam dot, unë tha e ëndëroja, e doja, por tha erdhi momenti që Zoti na takoi. Stenaldo vllaun e tij e ka vlla nga nëna, ku zonja Flutura e ka sjell në jetë djalin e dytë me martesën apo me lidhjen që ka patur, do me thënë, një vendim në fakt që ka qenë nga vetë Stenaldo. Po çfarë këshille, çfarë edukate të bukur i ka dhënë kjo nën Stenaldos për vëllaun e vet, që do me thënë pa marrë parasysh sido që të ketë shkuar jeta, pa marrë parasysh vështirësive, thyerjeve të shpirtit të asaj nëne, nga ndarja që ka patur, nga vështirësia që i ka ardhur në jetë, dhe me atë djalë që e ka lindur, që do me thënë ju e patë që ishte dhe ai si Stenaldo me probleme, nëse mund t'i themi, ajo përsëri ka dhënë një lloj edukate tek të dy djemt, se të dy ishin jashtëzakonisht inteligjent, që e vetmja gjë në këtë botë që të bëjnë është mos ta harojnë njëri tjetrin. Do të thënë, kudo që të shkojnë njëri tjetrin në zemër ta kenë. Edhe këto në fakt janë histori që motivojnë duke thënë që sado e vështirë të jetë jeta, përsëri kur e do një njeri në shpirt e ke me patjetër të sigurt që një ditë Zoti ta nxjerr përpara.